Kthehemi pra në këtë pjesë të dytë të emisionit, do të flasim për çmimet e apartamenteve, çmimet e dyqaneve në Bregdet, në Tiranë. Kemi në fakt shumë zëra lidhur me këto çmime, në thelbet të cilave qëndron çmimet e materialeve të ndërtimit. Do ta diskutoj siç thash, do ta diskutoj këtë temë me një person që i njeh të dyja botët, qoftë ato të ndërtuesve të materialeve të ndërtimit, qoftë edhe ato të shitësve, të tregtuesve, të agentëve imobiliar. Quhet zonja Hilda Baraj, e kam për disa të herë në studio. Mirë se erdhët, faleminderit që pranuat të tesën. Mirë se u gjeta, kënaqësi gjithmonë. Në bisedën e fundit që kemi bërë, parashikuat rritje të fortë çmimeve prej vetë materialeve të ndërtimit. Është materializuar ajo apo jo? Po kam përshtypjen që ju si qytetari i Republikës së Shqipërisë e keni vërejtur vetë këtë faktor. Absolutisht, gjithsesi kur na e thoni ju që... Pa tjetër që kemi okay. Një rritje. Kemi një rritja që... është në tendencë rritje. Çmimet e ndërtimeve gjatë verës, çfarë ecuri e patën? Atëherë, që të bëjmë kronologji të shkurtër. Okay. Ne folëm, në që se ju kujtohet, në dhjetor, Liram Kambanave fort, duke thënë që duhet marri masa për të reguluar tregun e energjisë elektrike dhe për të marrë masa që këtë krizë botërore, sepse që të jemi të sinqertë, nuk është se është vetëm në Shqipëri, është globale dhe sidomos europiane, duke qenë se më njëherë pas Covid hym në këtë konfliktin e Ukrainës, të merrni masa në një farë mënyre që të parandalonim një rritje. Okay. Ose të paktën ta kishim neve në kontroll. Dhe jemi para faktit që energjia elektrike, sidomos për biznesin e madh dhe atë që juve ju intereson, që është prodhuesët, pra që kalojnë, themi një konsum mesatar, është 4 deri në 5 fishuar. Pra flisnim për 10 lek pa TVSH, sot flasim për 40-50 lek pa TVSH. Kujdes për biznese që kanë një konsum të jashtëzakonshëm. Kështu që a priori çmimet e themi materialeve të ndërtimit dhe sidomos të prodhimit janë rritur katërcifërisht. Kështu që ajo u reflektua dhe në pallate dhe në godinat dhe në resortet e reja që janë bërë, jo vetëm në Tiranë, por në gjithë Shqipërinë, dhe jemi para faktit që çmimet nga dita në ditë po vazhdojnë të rriten. Sepse nuk del të themi llogaria ekonomike. Atëherë në thelb të rritjes së çmimit të apartamenteve. Po. Në Bregdet dhe në Tiranë, kryeqytet. Zonat kryesore që trajtojmë ne. Po. Është rritja e çmimeve apo rritja e kërkesës? Këtë dua di. Nuk mund të them dot që janë të ndara nga njëra tjetra, por di të them vetëm këtë që kostot e ndërtimit janë rritur katërsipërisht. Rritja e energjisë elektrike nuk ka sjell inflacion vetëm në themi në ndërtim. Okay. Por në gjithë segmentet e shoqërisë shqiptare dhe të ekonomisë shqiptare kam përshtypjen që gjithë ne jemi koshient që kur vemi në supermarket apo në çfarëdo lloj servisi tjetër që marrim, paguajmë më shumë. Kështu që a priori ato janë reflektuar dhe në çmimin final. Ka pasur një kërkesë në rritje, që të jemi sinqert, kërkesa sidomos për Bregdetin këto 2-3 vitet e fundit është bërë gjithnjë e më e madhe, kështu që Bregdeti për të çmimeve Bregdeti kërkohet edhe pse kërkohet. Okay. Kërkohet dhe jo vetëm nga tregu lokal. Dhe besoj që ne të gjithë jemi koshient që sot ne edhe në Tiranë dëgjojmë më shumë gjuhë jo shqip se sa shqip në për ambientet caktuara. Kështu që atëherë tregu lokal jemi ne, cili është ky tregu jo lokal atëherë? Atëherë janë vendet e rajonit. Pozicionojnë gjeografikisht. Janë vendet e rajonit, domthonë kufitarët tanë që kanë shprehur një interes në rritje për, sidomos për pronat në Bregdet, kjo dhe për arsye themi gjeografike. Pastaj kemi një interes shumë të madh në rritje nga përtej detit, nga Italia, të cilët italianët, të cilët vendosen të blejnë në Shqipëri. Italianët kanë qenë më shumë për qiran në Shqipëri, tani po kthehen si Berës. Sepse bëhet ata llogaritë e tyre. Pra ku do gjejnë një apartament në Adriatik ose në Jon? Shumë interesant. Me një cilësi shumë mirë dhe me gjysmën e çmimeve që mund ta marrin në Itali. Dhe po flasim për zona interesante, nuk po flasim për zona qesharake. Kush janë zona interesante? Po, që të jemi sinqert, Durrësi është shumë i kërkuar në këtë moment, okay. Në kohë deri në Saranë. Megjithatë nuk përjashtohet dhe pjesa e Velipojës dhe Shëngjinit, të Rana Hedhur, të cilat të gjitha bashk kanë filluar të kenë një interes në rritje dhe për pasoj të riorganizimit të ambienteve të përbashkëta dhe të infrastrukturës. Që të jemi sinqert, ne kemi parë Bregdetin tonë si vjet ka qenë shumë mirë se sa vitet e kaluara. Rrugës, të gjitha këto afektojnë. Pra një turist që vjen në mënyrë të vazhdueshme bën dhe 5 llogari. Thotë, nëse unë do ta marr me qira për X kohë, pse mos ta blej?
Këta italianët ka marrë këtë informacion, thonë ju? Po pa tjetër, janë klient ripërsëritës. Që vinë pashtimisht në Shqipëri dhe vendosin të vinë? Nuk ka vetëm italian. Po që janë shumë kurështar për këtë treg? Ka nga lindja e mesme, nga lindja e largët, ka nga Amerika. Po vinë po blenë egyptian, po vinë po blenë... Jo, egyptian, flasim për një shtresë saktuar, së domos nga Emiratet e Bashkuara. Atëherë kemi kërkesë. Ata që janë dhe i investitorë në fakt. E kuptova. Atëherë kemi kërkesë të strukturuar apo kështu sporadike? Jo, kemi kërkesë të, kur themi të strukturuar, gjithmonë ne i referohemi agjensive të një niveli të caktuar dhe të franchiseve, siç është për shembull Remaxi. Ne, më të thash unë, dje u ktheva nga një konvent ndërkombëtare që bëhej nga Remax Europa në Cannes, në Francë. Dhe interesi aty është shumë i lartë. Interesi aty është shumë i lartë. Pse? Sepse Shqipëria është një vend akoma në zhvillim, ka një super naturë. Çmimet e kemi ende relativisht të lira. Shumë të lira. Shumë të lira. Domethënë kur dëgjojmë këto eufemizmat e sidomos e njerëzve që jetojnë në emigracion, ndoshta dhe jetojnë në periferi të qyteteve, thonë me këto çmime u blejnë Milano apo në Paris, apo jo nuk. Jo, nuk mblejmë dot Milano. Nuk, po mirë, po themi edhe një herë çfarë nuk kuptojmë neve. E kuptoj. Ka jetuar në Rom, qendër të Romës, nuk janë shumë pak italianët që mund blejnë e tjerë. Dhe kjo është logjika në fakt, që të bëjmë një analogji shumë të shkurtër. Sot ne flasim, 20% të gjermanëve kanë shtëpinë e tyre, 60% e tyre jetojnë me qira. Dhe drejt këtij trendi, po pra, sepse shumë e thjeshtë çmimet e papërballshme. Drejt këtij trendi po shkon edhe rajoni dhe Shqipëria. Ne jemi në faza integrimi. Bregdeti jon ka disa çmime të papërballshme vërtet për tregun shqiptar. Të lutem, jo, këtu do ndaloj. Këtu do ndaloj sepse kjo është një, të themi, anti-marketing që i bëhet. Nuk e di nga cilat janë arsyet që si vjet ne kemi dëgjuar këto informacione, do thosha unë negative. Jo vetëm për real estate-in, por në përgjithësi për ekonominë shqiptare. Ne të jemi shumë koshet me njëri tjetërin dhe të themi gjërat me emrin që kanë. Në Shqipëri të gjenë në bregdet dhe prona shumë të lira, që fillojnë nga 30-35.000 euro, deri në prona ekstremisht të shtrenjta sepse janë shumë luksoze, të cilat kapin dhe 1 apo 2 milion euro, sepse është një super investim dhe tjera. Në që se ne do t'i referojmë i mesatares, sot, më falë, unë do guxoja të thoja që në bregdet, një shqiptar mbi mesatar ka mundësi të blejë një apartament në bregdet, pra si shtëpi të dytë. Mbi mesatar? Mbi mesatar. Okay. Dhe ajo varion, të thash dhe një Rilda, nga 30-20.000 euro, sepse ne kemi shumë apartamente, sidomos në zonën e Durrësit, Golemit, dhe janë gjitha ato zonat aty që janë shumë ekonomike, pastaj ne duam të vemi në Saint-Tropez dhe të blejmë si në Bagdad. Okay. Nuk mundemi. E qartë. Sepse ka çdo gjë ka të themi shkallëzimin e vet. Në Monte Carlo, më fal, ti nuk mund të blesh me të njëjtin çmim që mund të blesh në një fshat të humbur të Sicilisë. E kuptova. Është thjesht gjëja. Fillojnë me 1.2, 1.4 milion euro. Tani ne duam të jetojmë si Monte Carlo. Si po ma propozoni ju, unë shoh që në vazhdim për vitet kemi kërkes për këto po, ndërtime veçanërisht luksoze. Do kemi, okay? Për aq kohë sa kemi një ekonomi në zhvillim, jemi në një kontekst hapjes ekonomike, jemi në një kontekst që kemi një super natyrë, që na e ka falë Zoti, kemi ndërhyrje të vazhdueshme nga qeveria qendrore dhe lokale për të përmirësuar infrastrukturën. Personalisht, unë ndërmjet pushimeve në jugun e Shqipërisë apo në veriun e Greqisë, gjithmonë do shkoja për jugun e Shqipërisë. Hajt mirë, hajt lirë, rrjet komod, je afër. Kështu që kam vështirësi shumë njerëz që bëjnë këto llogari. A mos është një momenti që po kalojmë nga turizmi masiv te ai elitari përmes këtyre, ose të paktën mos është një shenjë që edhe mund kalohet? Lorenz, jo, unë këtë do të ndaloj. Okay. Jo, këto janë raste sporadike. Okay. Pra janë 2-3 apo 4 komplekse cilat, ose rezidenca cilat kanë një vlerë, themi, të frikshme. Qartë. Pjesa tjetër janë normale brënda asaj që është standardi mesatar, ose mbi mesatar i shqiptarve. Pra ato rezidenca mesatare që ne kemi këtu, i kemi të përkthyera dhe në bregdet. Si kushte kemi dhe këtu të themi komplekse shumë luksoze dhe elitare cilat preken nga një kategori shumë e reduktuar, ashtu i kemi dhe atje. Kështu që këto eufemizmat generale që po shkojmë në një turizëm elitar, jo. Që të bëjmë në turizëm elitar, duhet kemi infrastruktura shumë të mëdha,
hotelerie dhe turizmi. Po, pa, ama shi çfarë zhvillimi sjell turizmi militar. Sa po përmendët, 2-3 pika thatë ju, 2-3 clusters që të japin këtë lloj cilësie, këtë lloj çmimesh. Patjetër, në qoftë se kërkesh sa vazhdon me këto, themi me këto trende, do shtohet edhe numri këtyre komplekseve dhe rezidencave cilësore. Kështu që çdo gjë është brenda logjikës dhe ekuilibrit tregut, them unë. E kuptoj. Atëherë në thelb të rritjes çmimit është kërkesa, thoni ju, sidomos për këto ndërtime luksoze të breakdate-it. Është kërkesa, kërkohet cilësi shumë e lartë dhe është aty ajo kërkesë, këtë po thoni. Po, dhe nga ana tjetër, çmimet shumë të larta vijnë si pasojë e rritjes gjenerale të gjitha kostove të ndërtimit. Është qartë. Të gjitha kostot e ndërtimit janë 2 apo 3 fishuar në harkun e 2 apo 3 viteve të fundit. Çfarë është rritur? Mu keni thënë rast që shkojmë thatë sidomos tullat prej çmimit energjisë. Tullat, çimento, hekurit, gjithë komponentët. Është bërë shumë e vështirë të punosh me grupe pune. Dhe për arsye të vazhdueshme të emigrimit, sidomos drejt vendeve të Europës së Veriut, ne dhe në fabrikat tona kemi mangësi shumë të madhe në staf. Pra ne sot flasim për prodhuesit shqiptar që janë në vështirësi të jashtëzakonshme për të punësuar shqiptar në punë dhe një pjesë shumë e mirë e bizneseve tona kanë hedhur sy tani nga lindja e largët për të marrë punonjës që andej. Pra ne jemi para këtij fakti. Gjithnjëherë më shumë të rinj shqiptar preferojnë që mos punojnë në Shqipëri. Arsyet janë kulturore, historike, etj. Jo, nuk janë vetëm rroga, që të jemi sinqertë, jo. Jo. Jo, jemi akoma një popull që jemi në fazat e para të vethapjes, të vetkulturimit. Sepse ne themi marrë 2500 euro në Gjermani, me që i qëndrojmë këtij rasti, ndërkohë që në Shqipëri të merr 1 milion e gjysëm. Nga ana tjetër, ja po të themu, në fabrikën time, punojnë si i minimal sot, që flasim për njerëzit që janë të faret pa kualifikuar, paguhet 70-75.000 lekë të rinj. Shiko, kjo është rrugë e mirë, tashi. Po tani ja praktikuan dhe ka, domethënë në sinkron me mua janë gjithë prodhuesët. Mua s'më rezulton kjo që gjithë prodhuesët. Po ta them unë. Dhe e ke shumë kollaj futesh në QKB, shikosh gjithë atë dhënat e bizneseve. Paga mesatare në Shqipëri është te 40.000 lekë, e? Paga me, jo, e të lutem Milda. Jo, nuk ta hedh poshtë, keni drejtën tuaj. Okej. Jo, nuk ta hedh poshtë sepse jam për ditë në treg. Okej. Ditëm dhe këtë tjetërën, që specialistët tonë paguen shumë se sa specialistët në rajon, për një logikë shumë të thjeshtë. Këthejmë dhe njërë dhe të sistemi taksave. Ti në 200.000 lekë të rinj, sa taksa lë? Në 2.000 euro, sa taksa lë në Gjermani? Në qoftë se këtu neve... Në 26%, 27%. Po pra, po sa lë në Shqipëri? 25%. Dhe më dhenë, unë personalisht, para se them që ne i paguaj më shumë se sa jashtë, kam arsye financiare që e them këtë gjë. Sepse shikoj një specialist që unë ka marrë nga Italia, i ka lënë Italinë dhe punon këtu të ne prej 2 vitesh. Pse? Sepse i konvenon më mirë, i del më mirë ajo 300.000 lekë shqiptar, se sa 2.800 euro në Itali. Që amërë gjithë pashtetje, tjerë, taksa, qirare. Dhe kjo ka të bëj me emancipimin kulturor dhe social të njerëzve. Para disa ditë është ako një djali cili ishte këthyrë nga Gjermania dhe kërkon të punë. Dhe thash, o zotë, dua të marrë të qënë për televizione që të spjegosh pak sidomos gjeneratës së re që aty e kur ti vajte, nuk po të prisni me tapet të kuq. Absolutisht, jo, e din shqiptarët. Jo, nuk e din. Nuk e din. Fatkesisht është kjo ideja që ne do vemi aty dhe aty mua do më prisni me fushë me lule. Nga ana tjetër, çfarë arsimi ke ti për djal? Çfarë ekspertize ke? Sepse që do thuash un po ik jashtë, duhet konsumosh një herë tregun vendas. Është qartë. Pra juve keni gjetur veten shumë mirë. Pse? Keni investuar te vetja juaj. Ne i presim tek gjërat dije. Është qartë. Çfarë impinjimi ke bërë ti dije? Pra, është proces. E duam me njëherë gjithka në shqiptarët? është proces, po, e duam me njëherë. Ne duam me njëherë gjithka. Dhe ne duam të gjithë të bëjmë drejtora, duam të gjithë fitojmë shumë, me impenjimin minimal. Këtu ju jap drejtë. Këtu s'kam... Po mi, atëhere, kjo është kostë unë vetër? Kostë e kraut punës? Pa tjetër, shumë... Energjia, materialet, inertet... Mundesa e burimeve njërzore. S'ka burime njërzore në Shqipëri. Ti nxjerr një njoftim që të zverdhet, dhe nuk, dhe gjë Ildën, mjafton të bësh një gjërë në Tiranë, mos të dalësh nga Tirana. Jo, nuk shilojta, të njoftimit vini pagën, zonja Ilda. E kam vendosur dhe pagën. Po, vini paga jo më pak se 75.000 lekë. Unë siguroj që do të ju vinë të rinjë pa tjetër, sepse... Cilë të rinjë, ata që rinjë në kafe dhe merin me Instagram gjithë ditën.
Në fakt, mua më duket se kjo ishte një shpikje e kryeministrit. Jo. Unë duket se ishte para disa vite, që të kemë sinqert, nuk kam qef të përfshijem politikisht sepse jam në biznes dhe nuk më intereson asnjë nga krahat politik. Mbaj mend kryeministrin që pa thënë ka punë, por nuk ka profesionist. Kësa i referohet, no? Dhe për hir të së vërtetës sot ju them po është e vërtetë. Dhe unë jam duke marrë intervista sot nga India, nga Pakistani, nga Bangladeshi, për rroga gjysëm për gjysëm e ato që jo afrohet një shqiptari sot. Për mos folur pasaj për edukatën e punës që ne nuk e kemi. Për mos folur për faktin që ne shkojmë në punë dhe presim që ditën një kur do bëjmë unë drejtar. Për faktin tjetër që ne e fillojmë punën me mendimin kur do pijmë kafe. Është kulturë puna ajo. Absolutisht po. Fatkeqësisht ai komunizmi, si unë e di shumë mirë. Ai komunizmi ne na ka lënë shumë brapa. Na ka prishur disa raporte me, Sepse gjithë ideja është gjej një punë të thjeshtë që të fitosh shumë. Unë nuk njoh shumë punë të tilla, me thënë drejtën. Sidomos në Perëndim. Ka një problem shumë madh. Sidomos në Perëndim. Unë kam qenë në Perëndim, e vizitoj shpesh dhe për arsye të biznesit dhe të formimit tim, dhe nuk kam parë ndonjëherë këto vende pune që thit punosh pak dhe të fitosh shumë, e përjashtim ka saj që është pastaja të themi diçka për te kontekstit ligjor. Më përmendët dhëna shumë interesante për Bregdetin dhe mbohet shumë qefi që kemi këto lloj zhvillimesh pozitive, Tirana. Me gjithë këto ndërtime, ku është me çmimet, ku është me cilësinë, ku është me kostot? Atëherë Tirana është zëmra e ekonomisë shqiptare, flasim për 1/3 e popullsisë që jeton në kryeqytet dhe patjetër që unë do guxoja thoja 70-80% e biznesit qendror është rreth Tiranës ose në Tiranë. Është realisht? Tirana ka një cilësi gjithmonë në rritje. Sidomos kur vjen puna te ndërtimet, do të thënë shikojmë ndërtimet e reja në Tiranë që ndoshta do guxoja thoya nuk i gjejmë as në Milano sot. Janë vërtet shumë cilësore. Janë shumë cilësore, të kuruara, të detajuara, funksionale. Luksoz, shoh veshje luksoze. Luksi pastaj te ne është gjithmonë për tej mesatarit të rajonit. Kështu që ato patjetër janë përkthyer në çmime të larta. E qartë. Sa të larta? Përballueshme për kësht stres popullsisë dhe nëse kemi ato kërkesë nga jashtë. Bimë mesatar. Kur flasim brenda UNAZ-s, domos asaj që ne gjithmonë kemi thënë UNAZ e vogël tani. Çmimet janë për mbi mesatar. Kujt i thoni mbi mesataren? Mbi 1500, 1700. 1500. Mbi 1500 euro. Jemi në zonën në brenda pjesëve të Tiranës. Flasim për pallatet e reja që po bëhen ose kanë përfunduar recently, po afër. E kanë kërkesën këta pallate? E kanë. E kanë gjithë kërkesën? E kanë. Në fakt, shoh një raport fundit të Bankës së Shqipërisë, kemi rënjet porosive, thot, raporti fundit. Po, sepse ka qenë dhe një moment që u dhan shumë leje një herësh. Okej. Dhe pak më herët ne thamë që po blehet në jug, po blehet në veri, po blehet në Bregdet, po blehet, po aq është dëmundësia, kështu që unë nuk besoj që jemi para faktit që kemi një tkurrje, po kemi thjesht një reduktim momental dhe për arsye të paqartësisë. Sepse ne ekonomike, dhe sot, absolutisht po. Ne dhe sot nuk e dim se sa do na vi fatura i energjisë elektrike muajin që vjen. Atëre, ko krizash, njerëzit shtyn blerjet. Patjetër, sidomos gjëja para që bën shtyn blerjet e rëndësishme. Sidomos asetet, sepse është edhe një impenjim për një pjesë të mirë të shqiptarëve që shkon dhe me kredi. Pra, do të thënë shkon nuk është aq kollaj që ti ke lekët aty në shtëpi dhe thua që ta blej apo mos ta blej. 80% e rasteve që ne na vinë në përzyra njerëz me kredi bankare. Kështu që tendenca e blerjes për banim apo për qiradhënie, e kemi diskutuar disa herë, bile ju ma keni sqaruar më së miri konceptin. Shkojnë, ato shkojnë dhe sot shkojnë vizavi me njëra tjetrën. Një shqiptar mesatar që para 2 apo 5 vjetësh ka blerë një apartament 1+1 thjesht me mendimin që mos vazhdoj të pagoj qiranë, sot duke u rritur, duke investuar, duke u zhvilluar, shikon potencialin për të blerë një apartament të dytë. Dhe patjetër që normalisht apartamenti i dytë është për qëllime banimi vetëm dhe tjetër mund ta lëj për Airbnb ose për qira. Nga ana tjetër shumë njerëz kanë kohë që jetojnë me qira, kanë marrë vendimin sot për të blerë një apartament në Tiranë, kështu që
domnule, siç ecën jeta në përgjithësi. Do ta kishim bërë para 2 vjetësh, ëh, këshilla ime, po, tani është vonë. Jo, okay. Unë të them një gjë, gjithë ata shqiptarët që po e mendojnë dhe po më shikojnë ta blejnë sot sepse pas 2 vjetësh do të jetë akoma më e vështirë. Do të prit, ju pris një rritje çmimesh. Patjetër. Për te i kësaj rënjes porosive thoni ju çmimet, kërkesa për çmimet është për apartamente. Nuk është, nuk ka rënje, ka kurrje. Dhe diversifikim të rënje të rritjes porosisë, këtë tasje. Dhe diversifikim të portofolit. A e kuptova. Çfarë të portofolit të blerësve të mundshëm. Kërkesë nga jashtë kemi për apartamentin në Tiranë? Kemi. Po kjo në këtë rast nga vjen? Do të thënë, të thash, kryesisht janë vendet afër me ne. Unë jam më larg se para se t'i kanë fakt në konvent, takova një grup italianës që do sillnin disa investitorë. E kuptoj. Pra janë grupe të mëdha, sepse flasim edhe për ekonomi të mëdha, të cilët duan të blejnë në Shqipëri, po duan të blejnë me një logjik financiare. Mbrapa asaj. Investim. Për t'i dhënë me qira, për t'i rishitur, për t'i dhënë me Airbnb, për t'i bërë pjesë të ndryshme të diversifikimit të portofolit, dhe ata, do me thënë, janë gjithnjëm shumë duke parë Republikën e Shqipërisë. Themi pikërisht edhe për faktin që legjislacioni është shumë më i rregulluar se më përpara. Val, sistemi kadastral sot është ai që është dënimi gjithë koshien që sot in koreale shikon çdo gjë që ka të bëjë me pasurin, patjetër. Ekonomia shqiptare, po nga ana tjetër, është duke ecur me ritme të shpejta, e cila bën atraktive edhe brandet ndërkombëtare. Ne sot dalim dhe shikojmë dyqane të cilat para 10 vitesh nuk mund të konceptonin të hapnin një filial në Shqipëri për shumë arsye. Dhe këta do të vinë mendoni ju? Po. Dhe ka përshtypje se këta kërkojnë atë ndërtimin më shtrenjtë apo jo? Ata më luksos, jo. Ata okay. Kërkojnë atë që është brenda logjikës së investimit. Por ne që merremi me real estate e dim okay. Shumë mirë. Një produkt që nxjerr veten 12 deri në 15 vite të ardhshme. E kuptova. 12 vite, 15 vite. Ai quhet një investim i mirë. Në Europë flasim. E kuptova. Shqiptarët sa e kanë këtë lloj për llogaritje të viteve? Varet. Një pjesë shumë e mirë e shqiptarëve nuk hyn fare tek këto analiza. E kuptova. Varet dhe nga formimi i kanë i blen, se kanë se blen. Si e shihni tregun këtu 1-2 vjet, më e that në fakt që e pres në rritje. Unë pres në rritje personalisht dhe uroj që të jemi gjallë të dy pas 2 vitesh, të jemi prapë këtu. Besoj këtu do jemi edhe pak më shpejt, bile se 2 vite sepse po që po pati, që do vazhdoj të rritet. Sepse edhe një herë të thash Hilda, çdo gjë shkon në sinkron dhe me vendet e rajonit. Pra, unë të thash, jo më para se një javë ishim në një konvent europiane. E qartë. Dhe këtë diskutim e kanë dhe vendet e rajonit. Nuk e kemi vetëm neve. Pra, rritjen e çmimit. Sepse duam apo s'duam, ajo kriza do reflektohet në çmime. Do reflektohet. Për fat keq nuk i kreva dot gjitha pyetjet që kisha shkruar tum skalet, por do të realizojmë me emisionin tjetër. Ju falenderoj shumë zonja Hilda që erdhët këtu dhe që na jepni këshilla kaq të sakta mbi gjitha. Uroj. Okay. Ishte ky, po ju falenderoj. Ishte ky emisioni për sot. Ju lë takim javës tjetër. Ju falenderoj. Natën e mirë.